Mbeten ende mister shkaqjet e ekzekutimit të familjes Pocesta në Dibër të Madhe. Pavarësisht se vajza e madhe e çiftit ka pranuar autorsinë e masakrës, shkaku përse u detyrua të vriste familjen mbetet ende i paqartë. Hetuesit në Maqedoni kanë ngritur disa hipoteza, por asnjëra nuk është aq e fortë sa për të justifikuar gjestin makabër të vajzës. Sipas mediave lokale, 28-vjeçaria Blerta Pocesta synonte të përfitonte pasurinë dhe paratë e siguracionit të jetës që i ati kishte bërë në Itali, ku jetonin prej vitesh. Por pasuria e vetë me Amit Postecas ishte një shtëpi në Itali dhe një shtëpi në Dibër të Madhe, të blera me kursime të ndër vite. Familjarët thonë se Blerta kishte marrëdhënie të mira me familjen e saj. Ajo ishte një vajzë edukuar dhe kishte një punë të mirë në Itali. Një tjetër hipotezë për vrasjen është edhe kundërshtimi që mund të kenë patur prindrit për lidhjen që Blerta kishte me një djalë italian. Ndërsa pista e tretë e hetimit është mundësia e përfshirjes së mafias në këtë vrasje. Sipas gazetës maqedonase Libertas, familja është ekzekutuar pasi dinte shumë gjëra lidhur me një grup mafioz, ku dyshohet se bënte pjesë edhe vajza e tyre. Këto dyshime janë ngritur për faktin se në vrasje janë përfshirë edhe dy persona të tjerë, Ferdi Gashi, 31 vjeç, dhe 61-vjeçari Vehap Klobocista. Sipas pohimeve të deri tanishme, ata siguruan armën për 28-vjeçaren dhe më pas e ndihmuan atë që të largohej nga Dibra pas kryerjes së krimit. Amit dhe Nazmie Pocesta dhe vajza e tyre Anila, vetëm 14 vjeçe, ishin kthyer nga Italia në Dibër për të marrë pjesë në një ceremoni martesore, por u ekzekutuan në banesë nga vajza e tyre e madhe. Blerta Pocesta është arrestuar bashkë me dy bashkëpunëtorët e saj dhe pritet të përballet me drejtësinë për masakrën e kryer në familje.